Shtetet e Bashkuara analizojnë alternativat e mundshme, ndërkohë që në Venezuelë nuk duket se po gjen zgjidhje kriza politike dhe humanitare. Në Tajland kurorzohet mbreti I ri I vendit. Për herë të parë tajlandezët e thjesht ndjekin përmes televizionit kurorzimin e monarkut të tyre. Korea e Veriut kryen prova me raketa me rrezet të shkurtër veprimi, një provokim I ri që pas përfundimit pa sukses të bisedimeve të Hanoit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ardita Dunellari. Në këtë emision do t'ju sjellim një kronik nga Shkupi mbi atmosferën dhe pritshmëritë për balotazhin që zhvillohet nesër mes dy pretendentëve për president të Maqedonisë Veriut. Në këtë ditar do të kemi edhe komentet e ish-presidentes së Kosovës Atifete Jajaga dhe zonjës Vasfie Krasniqi Gudman e mbijetuar e dhunës seksuale gjatë luftës mbi nevojën për vendosjen e drejtësisë për viktimat e luftës në Kosovë. Do të ndiqni sot edhe një analizë të tensioneve të fundit këtu në Shtetet e Bashkuara mes administratës republikane dhe demokratëve të opozitës, lidhur me propozimet e presidentit për të penguar emigracionin e palishëm. Fillojmë spari me lajmet. Zyrtarë të lartë të administratës amerikane dhe Pentagoni po shqyrtojnë disa mundësi lidhur me krizën në Venezuelë, pas me sa duket dështimit të thirrjeve për kryengritje nga kreu I opozitës Juan Guaido, I cili njihet nga më shumë se 50 vende si presidenti përkohshëm I Venezuelës, për dezertim të ushtarëve dhe protesta masive në vend, por Nicolas Maduro vazhdon të mbajë të ngërthyer pushtetin dhe disa analistë thonë se mundësitë e Amerikës po ngushtohen. Korrespondentja e Zërit Amerikës Cindy Sain sjell hosit. Pas një jave dramatike në Venezuelë, ngërçi politik atje po dominon diskutimet në Washington. Gjatë një bisede telefonike të premten, presidenti Donald Trump diskutoi mbi situatën në Venezuelë me presidentin rus Vladimir Putin. Ai nuk po kërkon as pak të përfshihet në Venezuelë, por do të dëshironte të shihte që diçka pozitive të ndoste në atë vend. Unë jam I të njëjtit mendim. Por më herët sekretari I shtetit Mike Pompeo prezantoi një situatë shumë të ndryshme, duke thënë se këtë javë Rusia kishte ndërhyrë në krizë duke I thënë Nicolas Maduros të mos largohet nga vendi për të kërkuar strehim në Kubë. Disa analistë mendojnë se administrata po mban qëndrimin e duhur. Mendoj se kështu duhet veprojmë. Duhet I themi Rusisë të largohet prej andej. Të tjerë analistë gjithashtu përgëzojnë mbështetjen e Amerikës për udhëheqësin e opozitës Juan Guaido, presidenti I Asamblesë Kombëtare, I cili në janar u betua si presidenti përkohshëm I vendit, pasi Nicolas Maduro shpalli fitoren pas zgjedhjeve që u konsideruan nga shumë vëzhgues si të palishme. Por ata shtojnë se deklaratat publike nga zyrtarët më të lartë amerikan mund ta bëjnë më të vështirë që Juan Guaido të marrë pushtetin. Mendoj se Shtetet e Bashkuara janë të gabuara në përqafimin aq agresiv të atij vendimi, duket sikur SBA-ja ishte e përfshirë. Dhe kjo nxit nga opozita demokratike venezueliane dhe nga aktorët rajonal që kërkojnë një farë mënyre që të zgjidhin këtë krizë të tmerrshme humanitare dhe bllokimin politik në Venezuelë. Ekspertët thonë se Venezuela mund të hyjë në një fazë të re pas një jave të keqe si për Juan Guaido, ashtu dhe për Nicolas Maduro. I think that after the events of this week, both Guaido and Mendoj se pas ngjarjeve të kësaj jave, Guaido dhe Maduro janë dobësuar dhe dëmtuar. Mendoj se forcat armatosura që tashmë kanë pushtet madh tek qeveria mund të tentojnë të marrin vendin nën kontroll pa Maduron, por jo domosdoshmërisht duke u bërë palë me Guaidon. But not necessarily also embracing Guaido. Pavarësisht asaj që do të ndodhë, Shtetet e Bashkuara dhe njëmërisht shtetesh të tjera po bëjnë thirrje për kthim në demokraci dhe hapjen e rrugëve për dërgimin e ndihmave humanitare për venezuelianët. Tajlanda ka një monark të ri, mbretin Maha Vajiralongkorn, I cili u kurorzua sot. Mbreti 66 vjeçar erdhi zyrtarisht në Franë sot, në ditën e parë të ceremonive që do të zgjasin deri të hënën dhe pritet të kushtojnë $30 milion. Të gjitha aktivitetet po transmetohen nga televizioni. Për shumë tajlandez, kjo është hera e parë që shohin procesin e kurorzimit të një monarku, pasi babai I mbretit të ri, I cili erdhi në Franë në vitin 1950, u kurorzua në ceremoni private. Mbreti Vajiralongkorn e trashëgoi Fronin nga jati që në vitin 2016, kur vdiq mbreti I mëparshëm, por deri tani sundimi I tij nuk ishte zyrtarizuar.
Tajlanda është monarki kushtetuese dhe mbreti gëzon pushtet të kufizuar, por për shumë tajlandez, familja mbretërore ka një fuqi thuajse hyjnore. Ligjet që janë në fuqi ndëshkojnë çdo akt ofeze ndaj familjes mbretërore. Korea e Veriut ka testuar disa raketa me rrezet të shkurtër, veprimi njoftoi sot Korea e Jugut. Duket se bëhet fjalë për një provokim të ri të Penjanit pas përfundimit pa sukses të negociatave të fundit me Shtetet e Bashkuara. Korea e Veriut i hodhi raketat në det nga qyteti Wonsan në bregun lindor të vendit, pak pas orës 9 sipas orës lokale, njofton përmes një deklarate shtabi i ushtrisë së Koreasë së Jugut. Nuk ka hollësi për raketat e hedhura, por provat me raketa me rrezet të shkurtër veprimi nuk përbëjnë shkelje të sanksioneve ndërkombëtare mbi programin bërthamor të Penjanit. Korea e Veriut nuk ka bërë ende komente mbi provat e fundit. Presidenti Donald Trump është informuar në hollësi mbi këto zhvillime nga këshilltari për sigurinë kombëtare John Bolton, njofton një zyrtar i lartë i administratës amerikane. Sot në Maqedoninë e Veriut është heshtje parazgjedhore, nesër mbahet balotazhi për zgjedhjen e presidentit të vendit. Për këtë postë që është më tepër ceremonial garojnë Stevo Pendarovski i partive në pushtet dhe Gordana Siljanovska e opozitës maqedonase. Procesi do të ndiqet nga 520 vëzhgues të huaj. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Votuesit në Maqedoninë e Veriut nesër mund të zgjedhin në mes njërit nga ruesi konsideruar si moderuar dhe pro-perëndimor dhe tjetrit që mund të bllokojë proceset integruese të vendit. Stevo Pendarovski është kandidat i lidhjes socialdemokrate i mbështetur edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe një sër partisë të tjera më të vogla e organizata jo qeveritare. Ndërsa Gordana Siljanovska Davkova garon si kandidate presidenciale e VMRO-DPMNE-s së opozitës e vlerësuar si nacionaliste. Të dy garuesit dhe përkrahasit e tyre e kanë të qartë se pa votat e shqiptarëve nuk bëhen president dhe ata kanë zhvilluar një fushat në këto 2 javët e fundit duke u përqendruar në tërheqjen e votuesve shqiptar. Stevo Pendarovski në një intervistë për Zërin e Amerikës shprehej se ofronte konceptin një shtet për të gjithë, një shtet ku nuk do të ketë padron dhe qiraxhinj apo të nënrenditur, as qytetar të rendit të parë, të rendit të fundit. Përfshirja në shtetin dhe shoqërinë e Maqedonisë është receta e vetme për suksesin e këtij vendi, për të gjithë këtu dhe shqiptarët e njohin këtë koncept sipas zotit Pendarovski. Zonja Siljanovska, së cilës Zëri i Amerikës i ofroi hapësirë për intervistë, por nuk mori përgjigje nga kampi i saj zgjedhor, e ka zhvilluar një fushat me sulme ndaj kundërshtarit presidencial Pendarovski dhe lidhje socialdemokrate në pushtet, duke i paraqitur ata si përgjegjës për shitjen sipas saj të emrit të popullit dhe identitetit maqedonas. Ajo është shprehur se vetë nuk do ta përdorë emrin Republika e Maqedonisë së Veriut nëse bëhet presidente dhe se do të kërkojë mënyra për kthimin e emrit Republika e Maqedonisë. Blerim Reka, i cili garoi në raundin e parë por nuk arriti të kalojë në balotazh, u ka bërë thirrje votuesve të tij që në mënyrë masive të dalin në zgjedhjet e së dielës që të tregojnë se janë faktor vendimtar në proceset euroatlantike. Kjo thirrje u lexua si mbështetje për zotin Pendarovski të koalicionit qeveritar, ndonse zoti Reka shprehej se nuk do të bënte tregtime votat. Votat e qytetarëve janë e drejtë e shenjtë e qytetarëve. Ato as nuk shiten, as nuk blihen, as nuk falen. Dhe unë po e them edhe një herë për gjithë opinionin. Blerim Reka nuk i shet dhe nuk i blen votat e votuesve të mi. Nuk do dalë me asnjë deklarat për të orientuar votuesit se kujt duhet të japin votat. Sidoqoftë, bojkoti eventual ose mos arritja e pragut prej 40% të pjesëmarrjes në balotazh do t'i bënte zgjedhjet të pavlefshme. Kështu që kryetari i parlamentit, në këtë rast zoti Xhaferi, do të merrte përgjegjësitë si ushtrues detyre president deri në organizimin e zgjedhjeve të radhës pas 6 deri 9 muajsh. Zoti Xhaferi ka lënë të kuptohet se kjo do të paraqiste një barë për të dhe nuk do t'i ndihmonte as pak proceset. Zgjedhjet do të vëzhgohen nga 3300 përfaqësues vendas dhe mbi 500 vëzhgues të organizatave të huaja. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Ish presidentja e Kosovës Atifete Jajaga thot se angazhimi vazhdueshëm amerikan është i domosdoshëm në Kosovë dhe mbar rajonin për të vendosur drejtësinë e vonuar 20 vjet pas luftës. Gjatë një seance dëgjimore në Komisionin e Dhomës Përfaqësuesve për Politikën e Jashtme, zonja Jajaga u kërkoi ligjvënësve amerikan
Krijimi në një gjykate speciale që do të merrej ekskluzivisht me hetimin e krimeve të luftës të bëra nga ana e Serbisë ndaj Kosovës. Kolegja Rudina Dervishi bisedoi me presidenten Jajaga dhe zonjën Vasfije Krasniqi Gudman, e mbijetuar e dhunës seksuale gjatë luftës dhe përgatiti materialin vazhdim. Ish presidentja e Kosovës, Atifete Jajaga, e mbijetuara Vasfije Krasniqi Gudman dhe Ilir Bytyqi treguan histori prekse për dhunën gjatë luftës në Kosovë dhe thanë se drejtësia për viktimat e luftës ende nuk është vënë në vend. Ne biseduam fillimisht me zonjën Jajaga gjatë aktivitetet në klubin kombëtar të shtypit këtu në Washington. Ne ishim të shumë specifik në kërkesën tonë, kërkesën për një drejtësi të vonuar në këto 20 vitet e fundit në Kosovë si një drejtë humane ndaj të gjithë qytetarëve të Kosovës, por edhe një obligim i bashkësisë ndërkombëtare që të mbajnë përgjegjës shtetin fëqin të Serbisë për të gjitha këto krime, të cilat ata në mënyrë të vazhdueshme i mohojnë për këto 20 vite dhe deri më tani neve nuk kemi parë një nivel të kënaqshëm të drejtësisë i cili është vendosur për këto krime të luftës. Çfarë premtimesh morët nga ligjvënësit amerikan pikërisht për këtë drejtësi të vonuar? Si mund të ndihmojë Amerika në këtë drejtim? Ne të gjithë ishim jashtëzakonisht të befasuar në aspektin pozitiv, duke filluar nga kongresisti Engel dhe njëherë që është edhe udhëheqësi i Komitetit për Politikë të Jashtëm të Kongresit Amerikan, dhe që gjithë secili antar i Komitetit për Politikë të Jashtëm të Kongresit Amerikan ka qenë aq i familiarizuar dhe aq ka qenë i thelluar në atë çfarë Kosova ka përjetuar në vitet e 90-ta, çfarë Kosova ka përjetuar gjatë luftës në vitet 98-99 dhe për mungesën e drejtësisë në këto 20 vitet e fundit. Dhe kërkesat e tona ishin të qarta që të themelohet një gjykatë speciale që do të merrej ekskluzivisht me hetimin e krimeve të luftës të bëra nga ana e Serbisë ndaj Kosovës, sepse kjo drejtësi ka qenë e vonuar që deri më tani edhe nivelet e organeve të drejtësisë në nivelin ndërkombëtar kanë dështuar viktimat e dhunës gjatë luftës, jo vetëm të vrasjeve dhe të masakra, por edhe të personave të pagjetur edhe grave të dhunuara. Jo nisma juaj këtu në Amerikë për të ardhur, për të ngritur, për të ndërgjegjësuar ligjvënësit apo opinionin për viktimat e dhunës seksuale. Përse vjen në këtë kohë? Shife është një kombinim i shumë arsyeve të ndryshme, por arsyeja më e madhe është sepse jemi tani në 12 qershor neve do shënojmë 12 vjetorin e lirisë së vendit tonë dhe për plotën 20 vite neve nuk kemi drejtësi. Dhe kjo ka qenë një ndër arsyet kryesore që na ka shtyrë neve që të vazhdojmë të trokasim në dyert e aleatëve dhe miqve tanë në kërkesën tonë bazike që të kërkojmë drejtësi, i cili është edhe parakusht themelor, jo vetëm që të sjellë paqen dhe qetësinë në mendjen dhe shpirtin e gjithë të secilit të mbijetuar të luftës, por edhe do të kontribuojë në sjelljen e paqes dhe të qëndrueshme në tërë pjesën e Evropës juglindore apo të Ballkanit perëndimor. Dhe neve si vendet të rajonit, neve kemi një rrugë të qartë të integrimeve euroatlantike, që qasja në drejtësi duhet të jetë një ndër parakushtet themelore të procesit të integrimeve euroatlantike, që është edhe plus parakusht edhe themelor për zhvillimin e fqinësisë së mirë, por neve kemi nevojë dhe kemi është mëse e domosdoshme të ritheksohet nevoja dhe domosdoshmëria e prezencës së vazhdueshme dhe përkrahjes së vazhdueshme të fuqishme amerikane, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë pjesën e Ballkanit perëndimor apo të Evropës juglindore. I remember everything. I was held at a gunpoint. Historia prekse dhe fuqishme të mbijetuarës së luftës Vasfije Krasniqi krijoi një heshtje absolute kur ajo dëshmoi në sallën e Kongresit Amerikan. Ajo tha për zërin e Amerikës se ka mjaft forcë për të vazhduar rrugën e gjatë për të kërkuar drejtësi. Zonja Krasniqi u shpreh se do të vazhdojë të flasë për krimet e kryera nga forcat serbe dhe të kërkojë drejtësi
për gjitha gratë të dënuara. Ndihem mirë, emocione sa dush, ka emocione sa dush, po ndihem mirë, ndihem grë fort, grë guximshme, se nuk do t'ja shefum krimet Serbisë. Do të dëgjoj gjithë bota, përmes meje, përmes tjerave, po si do qoftë, ka mund dëgju këtë krimet se çka ka pas Serbia, se ata po im shefin e unë nuk do t'ja më shefi ma. Mu me pa të më thonë mos të tregoj kërkuj se çka të bënëm, po tashti krejt bota din se çka ka pas Serbi, kriminali. Kështu që mesazhi jam është për ta, ai para 20 vjetë ka pas forcë, çat forcë ka përdor për mbi trupin tim, po sot unë jam më fort se ai. Çfarë reagime është morë nga ligjvënësit amerikanë në Kongres? Po, historia jam i kam më cynu të gjithë, për shkak se unë jam kam fëmijë kur më ka ndodhur rasti, po për ndryshe, për mu ka qenë një ditë në kraneri me qenë atë dje, për me bisedu për raste të tjera, hera parë në histori që kemi pas rastin me shku në Kongres Amerikan me folë për viktimat, pa më parasysh për atë vdekurit, të zhdogërit dhe dhunimet e 20.000 vetave. Në seancën dëgjimore në Kongres, por edhe në klubin kombëtar të shtypit, dëshmit u shoqëruan edhe nga disa copësa të instalacionit artistik të jetosh me kujtimet e të pagjeturve, me kuratore Eliza Hoxhën. Aspekti diplomacisë kulturore dhe platforma artistike mund ta shtyjë një çështje përpara dhe mund ta risjell në agjendë përmes një forme tjetër, përmes mënyrave ndoshta shpeshherë të buta, por që shpeshherë mund të jenë ndikuese në masën e gjerë, domethënë për ta kuptu edhe për ta rimendu ndoshta ndjenjen, emocionin dhe krejt sfidat që i kalojnë, domethënë njerëzit të cilët ende nuk kanë gjetur drejtësi për atë çfarë ka ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Rudina Dervishi, Washington. Administrata e presidentit Trump ka kërkuar nga Kongresi një fond urgjent shtesë me vlerë $4.5 miliard për të përballur me valën e imigrantëve që kërkojnë azil në kufirin jugor mes Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës. Kërkesa pritet të acarojë më tej tensionet me demokratët pas një sër masash ekzekutive për imigracionin, përfshirë këtu edhe kufizime të reja në procesin e azilit. Për të përballur me atë që e quan krizë humanitare e migrantësh në kufi, administrata e presidentit Trump po i kërkon Kongresit $4.5 miliard fonde emergjencë shtesë. Fondet do të shterojnë para fundit të vitit fiskal. Këtë javë, administrata e presidentit Trump ngriti përsëri pyetje lidhur me motivet e shumë kërkuesve të azilit që thonë se po ikin për shkak të luftës, dhunës apo për ndjekjes politike. Jo çdo pretendim është i besueshëm. Disa aplikant kanë pretendime të besueshme dhe ne nuk duam që ata të ngelen prapa për shkak të atyre që nuk i kanë sepse gënjejnë. Në vitin 2018, 65.000 vet aplikuan për azil, shumica në kufirin SBA Meksik. Zoti Trump u ka dhënë zyrtarëve 90 ditë kohë që të propozojnë rregulla të reja. Disa propozime parashikojnë vështirësimin e procesit të marrjes së lejeve të punës dhe një pagesë për azilkërkuesit, një masë që është e lishme, por nuk është bërë kurrë më parë. Shumë njerëz e kuptojnë se refugjatët dhe kërkuesit e azilit janë popullata shumë të ekspozuara dhe zakonisht ato ikin nga vendi pa para me vete. Administrata përmend shqetësimet humanitare si arsye për politikat e saj, por studiuesit thonë se që kur zoti Trump mori detyrën, kanë vënë re më shumë dasi për këtë çështje. Njëra palë beson se ka persekutim në masë në vendet e tyre dhe se Shtetet e Bashkuara kanë detyrimin të mbrojnë njerëzit, gjë që nuk e bën gjatë luftës së dytë botërore. Ndërsa të tjerë ndjejnë se ky është një sistem me të cilin është abuzuar dhe se ky defekt në sistem duhet ndrequr. Zoti Trump, që bëri fushat dhe fitoi në vitin 2016 me një platformë për të qenë i ashpër në imigracion, po përgatitet për garën e rizgjedhjes në vitin 2020.
Ai po përpiqet që të plotësojë disa nga premtimet e fushatës për bazën që do ta bëjë për vete. Megjithëse kërkesa e presidentit Trump për fonde emergjence nuk do të përfshi para për ndërtimin e një muri, premtimi i tij kryesor i fushatës, ajo gjithsesi nuk ka shumë gjasa të miratohet pa ndryshime në dhomën e përfaqësuesve të kontrolluar nga demokratët. Ndërkohë propozimet e tij për azilin pritet të sfidohen në gjykatë. Julian Assange, themeluesi i portalit online WikiLeaks, ka nisur ato që pritet jetë një betejë e ashpër dhe e gjatë kundër ekstradimit në Shtetet e Bashkuara, ku e akuzohet për vjedhjen dhe publikimin e dokumenteve sekrete të qeverisë amerikane. Zoti Assange i tha një gjykate britanike se nuk dëshiron të ekstradohet thjesht për faktin se bëri gazetari, falë së cilës fitoi shumë çmime dhe ka mbrojtur njerëz. Shtetet e Bashkuara kërkojnë ekstradimin e gazetarit dhe informatorit australian i cili u arrestua më 11 prill pasi kaloi 7 vjet në ambasadën e Ekuadorit në Londër. Ai përballet me akuza për komplot në bashkëpunim me ish analisten e zbulimit ushtrisë amerikane Chelsea Manning, me qëllimin për të shtënë në dorë me qindra mijëra dokumenta të klasifikuara për luftën në Irak, si dhe korrespondencën diplomatike amerikane. Ai ishte strehuar në ambasadë për të shmangur ekstradimin në Suedi, lidhur me akuza për përdhunim. Por zoti Assange dhe avokatët e tij argumentojnë se kjo ishte pjesë e planit për të çuar atë në Shtetet e Bashkuara, ku sipas tyre ndaj Julian Assange'it nuk do të zhvillohet një proces i drejtë gjyqësor. Ne e di mirë se dënimi që i është dhënë është një mënyrë për ta mbajtur atë në pritje derisa të ekstradohet në Shtetet e Bashkuara. Kritikat e zotit Assange kanë quajtur atë të paskrupull dhe narcisist. Diplomatët ekuadorian thonë se ai ka shkelur kushtet e azilit. Sipas një zyrtari britanik, Ekuadori gaboi që në krye të herës duke i dhënë atij azil. Ai po kalbej aty fal zgjedhjes së tij. Është për të ardhur keq që qeveria e mëparshme ekuadoriane i dha atij azil. Ai që në gjendje të hynte, por kurrë nuk mendoi se si do të dilte. Zyrtari britanik thotë se gjykata dhe jo qeveria do të vendosin nëse Julian Assange do të ekstradohet në Shtetet e Bashkuara, por për këtë çështje nuk pritet në një vendim i shpejt. Seanca që nisi të njëjtën do të vazhdojë më 30 maj dhe 12 qershor. Dhe gjithë procesi ndoshta nuk do të vijojë me shpejtësi për disa muaj deri në seancën e plot lidhur me ekstradimin. Ndoshta do të mund të duhet 1 vit apo 2 përpara se të mësojmë nëse ai do të jetë në gjendje të shmang vajtje në Shtetet e Bashkuara. Analistët pajtojnë se rezultati i rastit Assange mund të ketë pasojë afatgjata për gazetarët. Këtë javë në seancën e parë dëgjimore lidhur me ekstradimin, gjykatës në Londër u mblodhen mbështetës të themeluesit të WikiLeaksit. Avokatët e tij do të përpiqen të vërtetojnë se ai ushtroi të drejtën e lirisë së fjalës, kur botoi me mira dokumente të klasifikuara të qeverisë amerikane. Kompanitë e medjave sociale si Twitter, YouTube apo Facebook nuk kanë përgjegjësi ligjore për materialin që përdoruesit e tyre nxjerrin në faqet e tyre, në llogaritë e tyre. Kjo mbrojtje ligjore ka luajtur rol kyç në rritjen e shpejtë të këtyre kompanive. Megjithatë po krijohet gjithnjë më shumë bindje se këto kompani duhet bëjnë më shumë për të hequr materialet me përmbajtje mashtruese. Kompanitë mund të fillojnë të veprojnë në këtë drejtim për të shmangur vendosjen e rregullave më të forta nga qeveria. Filloi si shumë falsitete të tjera në mediat sociale, ndërsa katedralja Notre Dame digjej në Paris, lajmet rreme dhe teori konspirative filluan të shfaqen në Twitter, në vazhdim në Facebook dhe në YouTube. Por këtë radhë ato nuk gjetën përhapje të gjerë. Daniel Funky është gazetar me rrjetin ndërkombëtar për gjetjen e fakteve në Institutin Poynter. Kompanitë teknologjike po theksojnë hapat që kanë ndërmarrë për të ndalur përhapjen e informacionit të rrem dhe se kjo dëshmon se po sjell rezultate. Por mendoj se tashmë njerëzit janë më të vetëdijshëm për çfarë po ndodh dhe nuk bien më aq lehtë në grack. Sidoqoftë njerëzit presin që edhe kompanitë të veprojnë. Kompania Facebook po bashkëpunon me verifikuesit e fakteve për të hequr materialet e dyshimta. Twitter është hedhur në sulm ndaj të ashtu quajturve bots, llogari automatike që përhapin lajme të rreme. YouTube po përpiqet të rishkruajë algoritmin e tij për ta bërë më të vështirë gjetjen e videove problematike. Por me sa duket kjo nuk mjafton. Çfarë keni bërë për të siguruar që njerëzit në mbar globin të dinë fjalët dhe frazat kyçe, gjëra ndaj të cilëve duhet të reagojnë që të jemi më proaktiv në bllokimin e kësaj gjuhe?
in blocking some of this language. We do have 30,000. Tani kemi 30.000 njerëz që punojnë për sigurinë, ndërta kemi ekspert për subjekte specifike, kemi akademik, njerëz të tjerë nga shoqëria civile dhe me eksperiencë në fushën e të drejtave të njerëzit, të cilët thellohen në këtë drejtim. Gjithashtu përdorim inteligjencën artificiale dhe programe automatike për të sinjalizuar problemet dhe për të ofruar analizën e të dhënave. Ligjvënësja sidoqoftë kërkoi që kompanitë të bëjnë më shumë. Right now there's a lot of outsourcing going on. In other words, washing our own hands of the problem. Për momentin po e kalojnë tek të tretët, pra më shumë po lajnë duart në vend që të thonë se ne e krijuam këtë rrëmuj dhe tani duhet të ulim fitimet tona për të investuar më shumë në këtë drejtim. Këto hapa nuk po ndërmerren në nivel masiv. And that at a massive level is not what's going on. Për momentin verifikuesit e fakteve po përdorin teknologjinë për të monitoruar faqet në internet dhe për të sinjalizuar rreth materialeve të dyshimta. They are then able to create a database now of bad actors. Janë tashmë në gjendje të krijojnë një regjistër të lojtarëve të këqij, ndaj të cilëve mund të merren masa duke ulur kështu impaktin dhe stimulin financiar. Pra shumë pak njerëz do të klikojnë këto materiale dhe ata do të marrin shumë pak reklama. Because they'll get less clicks and they'll get less advertising. Por duke ulur ndikimin e materialeve për të ngadalësuar përhapjen e informacionit të rrem, ngadalësohet gjithashtu edhe rritja e Facebookut. A do të thotë kjo se për të qenë më të përgjegjshëm duhet të ulet edhe fitimi? Kompanitë e mediave sociale po përpiqen të gjejnë përgjigjen për këtë pyetje. Kanë kaluar 6 vjet që kur qeveria ruse miratoi ligjin Dima Jakovlev, që i ndalon qytetarët amerikanë të birësojnë fëmijë rus. Ky ligj, i cili ka shkaktuar polemika të shumta, njihet jo zyrtarisht me emrin e një fëmije jetim rus, i cili vdiq nga një goditje të nxehti pasi ishte lënë vetëm në një makinë të parkuar nga jati amerikan që e kishte birësuar atë. Kritikët thonë se ligji ishte thjesht një reagim politik ndaj sanksioneve amerikane ndaj Rusisë. Prindër që kanë adoptuar si dhe ekspert biseduan me Zërin e Amerikës, duke reflektuar se si ligji ka ndikuar si në jetën e tyre, ashtu edhe në shoqëri. Mamaja biologjike e 5-vjeçarit Ajur e la në spital në qytetin Ulan Ude të Siberisë Lindore, kur ai ishte vetëm 4 ditësh. Kur mjekët i kërkuan nënës së Ajurit që të bëhej dhuruese mëlçie për të, ajo refuzoi. Stilistja nga Moska, Natalia Burdina, e pa fotografinë e Ajurit në Facebook, pak pasi ai kishte bërë një transplantim mëlçie nga një dhurues anonim që kishte vdekur. Nuk isha ndërmend të adoptoja, por aty për aty vendosa që ta ndihmoja këtë fëmijë. Ekspertët thonë se deri së fundmi fëmijët me probleme shëndetësore ose zhvillimore rrallë gjenin familje të reja në Rusi. Fëmijët me probleme fizike rrallë birësohen. Bëhet fjalë për qindra të tillë në vit. Mbrojtësit e të drejtave të tyre thonë se ky ligj do të thotë se mijëra jetim të tjerë rus po privohen nga shansi të gjejnë një familje në Amerikë. Ky ligj është i neveritshëm çnjerëzor, vënë në shënjestër më të dobtit dhe të pambrojturit. Ligji u miratua pasi Shtetet e Bashkuara vendosën sanksione ndaj zyrtarëve rus për vdekjen e avokatit rus Sergej Magnitski në një burg të Moskës në vitin 2009. Reagimi publik ndaj ligjit nuk ka sjellë ndryshim, por vëzhguesit thonë se ka ndryshuar mënyrën se si rusët e shohin adoptimin. Pati shumë artikuj në media për amerikanët që adoptonin fëmijët tanë me aftësi të kufizuara, që atëherë numri i fëmijëve të tillë që adoptohen është rritur. Sipas statistikave, numri i rusëve që adoptojnë fëmijë është rritur, por sfidat mbeten për sa i takon anës sociale dhe jetesës së pavarur. Avokatët thonë se çelësi për të ndryshuar jetën e fëmijëve si Ajuri është që rusët të vazhdojnë të ndryshojnë qëndrimet e tyre për adoptimin dhe të investojnë në praktika më humane për të gjetur familje fëmijëve si ai. Këto ishin materialet që përgatitëm për ditarin e sotëm. Ditarin mund të ndiqni si gjithmonë drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, po ashtu edhe në Facebook. Do të ndajemi këtu, mirupafshim nesër në ora 18. Natën e mirë.